Ja ku jemi rikthyer sërish në studio të dashur miq, që ja ashtu sikur se unë ju lajmërova edhe pak më parë, e shtuna do të jetë, le ta quajmë kështu, me një kafe përpara, me gazetat e shtypit roz. E shtuna roz. Përpara, e shtuna roz, edhe Stella sot ka veshur një bluzë jo roz. Jo roz, tamam, po për atë tonalitet. Po, pra, për t'ju parafërsuar pak sa situatës se e cila do të vi përgjatë këtyre minutave, natyrisht është dita e duhur për ta bërë këtë gjë duke qenë si një pjesë e madhe të gjitha suplementeve që i dedikojnë shtypit roz, vin pikërisht gjatë të shtunës. Për arsye, kush më mirë të të komentonte të gjithë personazhet se Albina Gjergji që sot me ne në studio. Mirë se vjen dhe mirë mëngjes. Kënaqësi që je edhe di pse fundjava është pak intensive për ty se ti. Do nisesh apo në plazh pak më herët, po. Ta kemi shtyr pak orarin. Nisemi bashkë pas orës 10. Bëhemi më shumë. Bëhemi grup. Në fakt Albina është gjithmonë në punën e saj të përditshme në fakt për të sjellë jo vetëm në fundjavë, por edhe gjatë ditës suplemente të rëndësishme që fshin këto kulturore, por një ndër gazetaret goxha prezente në shtypin roz në Shqipëri, ndaj edhe është ky arsye që Albinën tashmë do të mësojmë ta shohim në më shpesh në fundjavën në One Morning, duke qenë se shtuna do të jetë më soft edhe do të kemi jo vetëm Albinën, por edhe kolegë të saj të tjerë që do të na rrethojnë në një panel të mirëfillt në studion ton. Gjithsesi, ka qenë një javë mbushur besoj me zhvillime por nga showbizi shqiptar. Kjo javë ka qenë realisht produktive, ka pasur shumë ngjarje, jo vetëm artistike, sa i takon pjesës së jetës së personazheve showbizit. Dita e shtunës është dita e përshtatshme sepse gjatë gjithë javës gazetarët mbledhin informacione, lajme, ngjarjet e javës edhe i pasqyrojnë në shtypin e shkruar. Po të gjoja që po thoja që dita e shtunë do i dedikohet përgjithsisht shtypit roz dhe mendoj se keni zgjedhur ditën e duhur. Sepse besoj që në këtë ditë në Mosgaboj dalin shumica suplementeve apo? Po, shumica gjitha për të mos thënë gjitha. Ndonjë tek tuk del të premten, i paraprin, por pjesa më e madhe vin të shtunave. Duhet të thëm pra që sezoni i shtatorit ka nisur mirë, mbar. Ndryshe nga vera, që ndoshta nuk ka patur ndonjë bum të madh lajmesh, më duket sikur ka patur goxha produktivitet edhe jeta e personazheve, e cila vjen e pasqyruar në këto gazeta apo jo. Në përgjithësi pritet që sezoni i verës të jetë shumë produktiv, me shumë prodhime edhe nga jeta private e personazheve, por realisht kjo verë nuk është se ka pasur ngjarje për të shënuar apo nga ato bumet e viteve që lanë pas. Këtë vit kemi pasur këtë verë kemi pasur më shumë prezantime, lançime këngësh sesa ngjarje nga jeta private. Megjithatë, mendoj se ky është edhe një fokus që vetë personazhet i japin jetës tyre, si asaj private dhe profesionale. Pra, duan të kthejnë fokusin nga ajo që bëjnë, nga profesioni tyre. Po mirë, le të përqendrohemi pak sa konkretisht në lajmet që na kanë ardhur në këtë shtunë. Për shembull, në suplementin që Albina përgatit te koha tjetër, është Inida Gjata Zhaku që u martua me producentin e njohur gjerman në fakt. Pas celebrimit në Gjermani, dasma me miqtë e saj në jug të Shqipërisë. Në fakt, le ta shohim edhe nëpërmjet pamjeve që ne mund t'i dallojmë lehtas në kopertinën e këtij suplementi në këtë ditë. Është kjo kopertina që mund të gjejmë, po me fustan të zi mua bërë shumë përshtypje. Po pritet të fal nga një personazh. Zhaku, personalisht kam një simpati që buron nga brenda për Zhakun. Është personazh shumë ndryshe dhe jo i zakonshëm nga të tjerat. Dhe fustanin e nusërisë ka zgjedhur si që vetëm Zhaku di. Ajo është një personazh, një femër shumë karizmatike, është shumë e drejtë për drejtë, qoftë me media, qoftë dhe me fansat e saj në rrjetet sociale. Nuk ishte si të ndodhte ndryshe edhe këtë herë, dasma zhvilluar në Gjermani, pra celebrimi më saktë në bashki, ndërsa dasma tjetër më e madhe apo me njerëzit e saj të zemrës pritet të zhvillohet në Shqipëri verën e ardhshme. A duke prapë dasma konkrete? Po po. Ndërkohë letë shfletojmë Stella se ç'nuk u bëka, që nga Rita Ora e deri tek Agim Gërguri i Fisnikëve ka lajme pa fund sot brëndësi. Në fakt, Agim Gërguri nuk është se njëhet shumë si emër, më shumë se sa lideri i Fisnikëve. Lideri i grupit të Fisnikëve. Dhe vetëm kur themi Fisnikët mund të identifikojmë. Se duat të pjesë Stella, për kë je interesuar? Për Rita Orën, për Evi Reqin, për Orgesa Zaimin, apo për Ambeta të Romalin, apo Amin dhe Ermalin? Në fakt për Ambetën kam kohë pa dëgjuar lajme, kështu që kam një kapacitet i përditur. Dhe ke vajtur të lajmin më pikant se ajo është kapur. Po godasëm të lëvizë ditë. Me të dashurin e saj të ri, Ambeta të Romani kapet me të dashurin Albina. Po, është një foto janë kapur në Itali, në një plazh të Italisë me të dashurin e saj. Që pas ndarjes nga Uni Pustina, në fakt nuk është se kanë qarkulluar foto apo thashë e themi për një lidhje të mundshme të Ambetës. Ndërsa një paparac italian ka arritur t'i kap mat.
Dhe bëhet fjalë për një ditë pushimi me miqët e saj, jo vetëm me dashurin. Edhe ndërkohë që shikohet ambeta me dashurin duke u puthur, është dhe një mik i tyre i afër që bën në një ekzibicion dhe një performancë pothuajse nudo i zhveshur duke u hedhur ujë. Dhe ambeta si duket nuk është vënë asfare në siklet duke e parë, por e shoqëron me buzëqeshje performancën e mikut saj. Ky është një live më i ri nga jeta e Anbetës. Sepse pas larjes në fakt që u komentuar shumë, ajo nuk është e pati ndonjë lajm që më. U komentua jashtëzakonisht shumë për të mos thënë që zati një muaj e gjysmë, dy muaj vetëm ndarje me Onin Pustinën sepse kishin dhe probleme të gjyqësore të pasurisë. Po. Në fakt flasim tani për Amin edhe për Ermalin, të cilët janë në prag të bërit prindër. Ermali me Amin mendoi se janë jo akoma nuk janë bërë këto ditë. Këto ditë pritet që të bëhen prindër. Ami dhe Ermali mendoj se janë dy ndër personazhet më simpatik të showbizit shqiptar. Nuk përfliten as nga gazetarët për negativisht flas, as nuk zhvillojnë, nuk bëjnë diçka për të dukur dhe për qenë sa më shumë pjesë e showbizit në faqet e gazetave etj. Por her pas here kanë zgjedhur që të njoftojnë fansat e tyre nëpërmjet rrjetit social Facebookut për aktivitetin e ditës apo të javës. Në këtë foto këtu në fakt janë në një kafe të Tiranës, por ajo çfarë është për të theksuar dhe vlen për të theksuar këtu është një status i Amit që ka vënë dje në mbështetje të kombëtares shqiptare. Ja lajmi. Në mbështetje të dhe dëshironte dhe uronte që të fitonte kombëtares shqiptare dhe që të mbajë mend dhe të hynte edhe në historinë e jetës syre. Si për ardhmën e jetë të fëmijës dhe do mbajë mend gjatë, domethënë, edhe ardhmën e jetë të fëmijës tyre, edhe fitoria e. Po në fakt nuk ndodhi kështu sepse as Hami nuk lindi mbrëmë, as kombëtarja nuk fitoi. Po mirë, presim Islandën, inshallah me datë 10 lindë edhe Hami edhe fitojmë edhe me Islandën. Ditët përpara janë. Almeda Abazi, kjo vajzë e bukur shqiptare, dal nga produksionet e Petri Bozos, Miss Shqipëria dhe Miss Globe International, tashmë po bën namin pas Dancing with the Stars në Turqi, Moj Stella, që si su e kam dëgjuar prej kosh. Edhe fuaj. Të kishe fituar Miss Globin, të kishe ikur të Sultani Madhërisha. Tek Sulejmani Madhërisha. Sulejmani më fal. Sultan, Sulejmani. E po mirë, Sultan është. E Sultan është, po. Almeida po bën realisht namin në Turqi. U bën disa vite, nuk është vetëm ky vit, po pothuajse 3-4 vite që ajo. Ako që flitet për të, por ky është rast konkret, meqenëse shqiptarët Sulejmanin e njohin mirë. Po jo vetëm kjo, Almeida në fakt është komentuar shumë edhe për pjesëmarrjen e saj në Dancing with the Stars në Turqi, siç është dhe në Shqipëri. Kjo që nuk është një personazh i panjohur që lindi nga hiçi dhe u bë pjesë e Sulejmanit. Plus kësaj ajo ka aftësi aktoriale dhe mendoj që të marrësh pjesë në një produksion siç është grupi i Sulejmanit Madhërishëm është një arritje për edhe për CV-n e saj. Kështu që duhet të thënë se gjithmonë më shumë ka patur rritje në karrierën e saj. Po jetë me kom në tokë dhe është për të përgëzuar realisht, është për të përgëzuar. Mirë, po mbaroj unë njëherë me këtë gazetën që kam në dorë. Po, prandaj të kam në terren të mirë. Shkojmë pak tek Rita Ora, do të bëj një bashkëpunim me një nga reperat dhe këngëtarët më të njohur internacional, fituese disa çmimeve të rëndësishme, është Pharrell Williams, i cili ka bashkëpunuar me artistë shumë të rëndësishëm në karrierën e tij dhe që është arritje besoj, po tashmë për Rita nuk është më një lajm. Që është një yll botror, dhe sigurisht bashkëpunimet të tilla e presin. Rita është ndër femrat e showbizit që prodhon më shumë lajme. Po thuaj se çdo ditë nuk qarkullon vetëm një lajm për të, por jo vetëm Shqipëria, por në mbar botën. Në mbar ndërkombëtare, po flasim për mediat ndërkombëtare. Jo vetëm një lajm, por 3-4, pra ka gjithmonë të reja. Ky është një takim në një ceremoni që ka në një ceremoni reviste, edhe domthonë është thjesht një dëshirë e shprehur siç duket. Dhe pse jo mos realizohet një bashkëpunim i tillë. Fundja Rita është një këngëtare që është më in për momentin në tregun ndërkombëtar të muzikës. Dhe të gjithë janë gatshëm në fakt. Stella do të bijem qafe dhe me dy lajme. Po presun se kam plot për veten. Po të flasim pak për Evi Reçin dhe për Orgesa Zaimin, janë dy vajza që jo se përbëjnë lajmë së bashku, për të ndarë tek e tek. Evi Reçi ka publikuar disa foto në fakt, kohët e fundit është bërë imazhi një kompanie, për çështje reklames po e përmendim, por është imazh kompanie tashmë. Shfaqet pak dhe sakt Evi Reçi dhe edhe si këngëtare, jo vetëm në këtë rast që bëhet fjalë për që është imazhi një firme veshjesh. Dhe mendoj se kompania ka bërë zgjedhjen e duhur. Evi shfaqet rrallë dhe realisht këngët e saj fiksohen, mbahen mend. Pra prodhon ka prodhimtari të vogël, të pakt, por
cilësor, jashtëzakonisht cilësor. Ndërsa Orgesa është kthyer në peshën ideale. Në peshën e mëparshme, po. 50.8 gram. Po, e ka treguar konkretisht. Ja Orgesa, e paparë është kjo vajzë. Ka një vit, prej një viti është bërë nën. Një vit ka kaluar. Po, dhe peshën që shikojmë dhe në foto, e ka arritur për 2 muaj. Ka shpjeguar dhe mënyrën se si dhe falendëruar ata që e kanë ndihmuar për pra ka arritur këtë peshë. Ka patur njerëz se cilët e kanë favorizuar. Po peshën e mëparshme. Mirë, pra, këto kanë qenë të paktën dy lajmet e tjera që un kam sjell. Kemi faqe pafundësisht, por do t'i përmend pas si Stela të marrë kohën e saj. Tani në fakt mua më kanë tërhequr vëmendjen një sër lajmesh edhe në gazetën që kam aktualisht. Duhet të ndalim pak duke qenë se nuk është seruar plotësisht edhe marrëdhënia e Dafina Zeqirit me DJ Blunt. Shoh një titull, Dafina Zeqiri pas krizës me DJ Blunt, radha për Seven Saraqin. Atëherë, bëhet fjalë për titujt e gazetës Panorama, apo? Po, pikërisht jemi tek Panorama. Dhe nuk mund të flas sepse është gazeta ditës sotme dhe titujt janë dëgjuar në fakt jo, sigurisht që po. Thashë, nëse je në Bronci dhe di një informacion që ndoshta ti s'e ke pasuruar në gazetën tënde. Edhe pse tu thuhet që sapo kanë gjerë një këngë në audio që është si që duhet thënë në Shqip, një kundërvënje e kolegëve të saj që e kanë tradhtuar atë. Po, bëhet fjalë për një bashkëpunim të radhës. Titujt janë dhe pak intrigues, kuptohet qëllimi. Ndërsa sa i takon DJ Blunt me për raportin e DJ Blunt dhe Dafina Zeqirit, është përfolur shumë përpara 2-3 muajsh, ne kemi qenë në studio këtu dhe e kemi komentuar edhe bashkë. Po, dhe duket se vazhdojnë përsëri bashkë, pra lidhjen, por jo të hapur. Jo hapur në ambiente publike. Po, ndërsa në këtë rast bëhet fjalë për një bashkëpunim, më saktë, këngë. Se titujt ndonjëherë të intrigojnë të mendosh diçka ndryshe. Pra, Dafina dhe DJ Blunt vazhdojnë bashkë. Vazhdojnë. Kështu tregojnë lajmet. Ka raste që nxirin ca fluska sa për të rikthyer në vëmendjen e publikut, por në këtë artikull bëhet, më sa kuptoj, bëhet fjalë për një këngë të re, ku Dafina shpërthen edhe pas ngjarjeve të fundit që kanë ndodhur në jetën e saj private dhe profesionale, po lidhur me tunën, deklaratën, videoja më saktë që u bë publike. Dhe që në fakt ka patur goxha komente dhe vazhdon ende të komentohet gjatë për pjesë më të madhe. Megjithatë duket se interesant është edhe fakti që flitet për një aktore, sikur është Emma Andrea, e cila vjen sot e përfshirë në gazetën Panorama, thuhet se ajo do të rikthehet në ekran kësaj herë si pjesë e juris Dancing with the Stars. Ke ndonjë informacion më detajuar në lidhje me këtë për të mos u ndalur konkretisht? Jo, më detajuar mendoj se e ka Panorama, unë e kam pak më të cunguar sepse është një artikull që e ka shkruar Panorama, por sigurisht që si gazetare kam dëgjuar për këtë lajm që përflitet. Dhe mendoj se është një zgjidhje shumë e mirë cilësore. Po do ta vërtetojmë, do ta vërtetojmë këtë gjë. Është shumë karizmatike dhe pikante. Do të thonë Iva Tichon apo? Nuk mund të flasim me siguri. Nuk e dihet, pra ky është Iva nuk dua ti nga. Jo, absolutisht. Ndoshta, unë nuk kam asnjë informacion të sigurt. Por hipoteza. Por mund të jenë dy femra dhe një mashkull këtë herë. Ndryshe nga të tjera. Për prezantuesit është bërë reditur Armina Mevlani dhe Adi Krasta thuhet në janë prezantuesit e po na mbetet presim, ha? Presim. Mirë, ne i themi se shkruan në gazetë, pastaj mbetet për të vërtetuar hap pas hapi se çfarë do të ndodhë. Sepse mund të ndryshojë dhe në ditën e fundit, ëh, nuk është problemi gazetarit apo ta cilësojmë si të vërtetë. Mund të ndryshojë dhe javën e fundit, kështu që. Gjithçka. Okej. Kan qenë lajme të rëndësishme për sa i përket le të themi ekranit edhe sidomos jemi në qoftë se do ta quajmë kështu merkaton televizive, por gjithsesi artistët janë ata të cilët kanë pjesën më të madhe. Në fakt flasim për Florën Mumajesin, mos qaj kurrë për të njëjtën arsye. Ç'ish ky lajm? Atëherë bëhet fjalë për një status. Dhe që ne i gazetarë sigurisht që gërmojmë edhe nga profilet e tyre të Facebookut, sepse ka raste që lajmet na japin edhe vetë në kuptimin jo shablon të fjalës, por që duke pasuruar në edhe gjendjen emocionale në Facebook, përbën lajm për gazetarët dhe publikun. Bëhet fjalë për një status në Facebook, Flori është shumë aktiv në faqen e tij të Facebookut, ku deri më tani ka arritur të mbledh 1.110.000 fansa, ndjekës. Edhe është shumë aktiv. Jo vetëm me publikime, postime të këngës, të këngëve të krijimtarisë së tij, por edhe me fjalë të urta, me shprehje, thënie të mëdha të njerëzve të mëdhenj. Dhe ky rast nuk bën parashtim, është një status, është një reflektim. Mund ta quaj kështu. I Florit ku u thotë që mos çaj kurrë për të njëjtën arsye, por më tepër kur një ngjarje përsëritet dhe ti duhet përsëri prapë që ta vuash, po.
Qa njerë dhe mbaro punë, thot Flori. Ndërkohë, flasim pak shkurtimisht edhe për getin. Që të mos rikthej dhimbjes, më falë. Sigurisht. Flasim pak për getin, vazhdon të jetë më i madhi në vend. O, getoari, vazhdon të shikoj njerëzit për mas. Me gjitha të është një ndër reprat jo, nga shqiptarët e Kosovës më të mirët, më të komentuar, më të cilësorët. Por, se që ka një mani për të dukur, nuk e di, nuk është të tingullon shumë mirë të autokomplimentohesh, pak të në rastin e getoarit, ku njerë në çdo 5 minuta e kemi duke thënë një më i madhi në vend, ju shoh për mas, etj. Ndaj se është edhe publiku, apo ndjekësit e ti që u takojnë. Po, pas ta i shikot edhe nga klikimet, që nuk mendoj se është i pari në rekordin e klikimeve. Është i treguar pak në ditët e sotme. Patjetër. Megjithatë është këngëtari, është reper shumë i mirë dhe kjo s'ka dyshim dhe s'ka vend për të komentuar. Zogu i Tunës vazhdon të përhap panik? Zogu i Tunës është hit i verës. Është edhe kryefjala e verës. Është komentuar as shumë, domethënë se tani kanë filluar të mblidhen gjithë zogjtë të showbizit për të krahasuar, për të bërë krahasime kush e ka më. Zogu më të efekshëm. Tani unë lexova një lajm që se jemi këtu tek Tuna me një pikë pyetje nga pas. Tuna 7 zën? Ka një javë gjysmë që qarkullon ky lajm i 7 zënis, por pa fakte konkrete. Pa fakte konkrete dhe Tuna vetë sigurisht personazheve përgjithsisht ju intereson ti lejnë pak në dilemë, në mister dhe në pikë pyetje. Për të komentuar gjatë, për të komentuar më gjatë, por jo nuk bëhet fjalë për një 7 zëni. Është mbase ca kile të tepërta mundet edhe të lënë vend për dyshime, por nuk bëhet fjalë për një 7 zëni. Natyrisht ka dhe shumë lajme të cilat që lidhen dhe me personajët të real kishot, të ndryshëm, shqiptar, por, ama? Nuk kanë bërë video porno. Ja, si Fatimia, si Fatime Sinanaj. Fatime Sinanaj publikon video në porno. Ditë më parë, Kosovarja me nënshtetësi amerikane, ka publikuar disa foto të shkrepura nga video e saj pornografike, ndërsa tani në internet është postuar edhe video e plot. Është bërë pornostare, vajzë? Është kjo si në tendencë. Jo, në fakt kjo ka qëllim në vetvete. Kërkon me ngulm, pa tjetër t'ja kaloj Kim Kardashian. Me sa duket. Sepse jemi të informuar, kjo Fatime Sinane ka pasur dhe një lidhje me ishtë dashurin e Kim Kardashian. Dhe nga e gjitha jo histori, pas taj është këthyrë në qëllim në vetvete që t'ja kaloj pa tjetër Kim Kardashian. Qofë në forma trupore, por edhe në... Sepse mbajmë mënd, kujtojmë këtu dhe një publikim... Video e porno të Kim Kardashian pas martesës parë. Dhe tani do pa tjetër t'ja kaloj dhe t'komentohet më shumë se sa Kim Kardashian. Kjo është shqiptarja Kosovës Fatime Sinanaj, ose ndryshe Myla. Jo mënyra më mirë në fakt është ftuar publike për herë së vërtetës. Po, por gjithë se cili ka mënyrën, zgjedh mënyrën e ti se si të arrij famën. Sigurisht që kjo është forma dur për ne. Ka qenë ftuar në një emision në Amerikë dhe ka shpjeguar me detaje se si dhe pse do të bëhet kështu, ka qenë një orë. Megjithatë, mua më duken kemi prekur disa tema shumë interesante. Por ke harruar edhe te kopertina nuk kemi harruar kam përshtypjen. Adrola Dushi. Adrola Dushi që shfaqet tashmë 6 muajshe 7 zëna, ajo vetëm që ishte edhe pjesë e kopertinës. Ja, shifeni Adrolën me të dashurin e saj, transparente. Të fejuarin, më saktë. Të fejuarin. Ja ku është. Një mis 6 muajshe 7 zën. Po goxha Adrola, si se kam ditur, nuk kam ikur fare nga bota tash atëna. Prandaj kisha humbur kënaqësi, ti japun live-et. Dhe është një intervistë gjatë ku Adrola rrëfen njohjen me të dashurin e zemrës që sot është i fejuari dhe më saktë bashkëtuesi. Dhe ku janë njohur, si janë njohur. Pra disa detaje që do të shkojmë më parë. Një intervistë detajuar që do ta gjejmë në brendësi, por po thoja që është shumë interesante për faktin si e Fatimes, apo e getoarit, apo e personajëve tjera, që nuk bëjmë për qënë në qëndër të vëmëndjes, qovë duke mburur vetën, apo qovë duke bërë vetë të tila. Nuk është një strategi vetëm e shqiptarve kjo, Klevis. I njohë si mirë showbizit edhe botëror dhe... Do të diskutojmë këtë pas pak, do të bashkangjitet me ne edhe një mikesh tjetër, kështu që këto terma do të diskutojmë do shta në një panel pak sa më të zgjeruar, së bashku edhe me mua me Stelën, kështu që e lëm pak hapstirë? Pa tjetër. Të relaksojme pak pas gjithë këti bumi lajme, që duhet thënë, të personajëve është momenti që natyrisht u shkojmë në hapstirën tonë publicitare, pak muzikë mirë dhe rikthehemi në studio me një diskutim për formën se si personazhet e njohur të ekranit zgjedhin të paraqiten përballë publikut, natyrisht personazhet shqiptar, por edhe ata tuaj. Pas pak.
lidur me fat. Në të drejtim, dhe në shumë lëshmëri të ofrojt mundësia brënda studios, se ta shkjosh. Sigurisht, sepse përveç se njof kolege shumë mira, njof edhe femra, vajzat, të cilat janë gjithmonë në qendër të vëmendjes kur bëhet fjalë për lajme, për komente. Kështu që po të shihni në një plan të madh që Keli do të na i bëj tani, përveç Albinës që e patëm pak më parë për të na sjellë bëmat e artistëve, kemi edhe Alda Bitën në studio. Përshëndetje dhe mirë se erdhe. Përshëndetje, mirë se ju gjej. Kënaqësia është e jona që e bashkuar me ne, se të imërë dhe të qila diskutime. Sot është e shtunë, mbrëm, Albina, ti ke ndonjë natën vëmë shumë? Ti nga ora paparate. Ashtu. Prandaj. Ti kemi ndonjë ringë të vëmë, ta keni këshu që kemi ardhur në mëngjes. Me lajme plot, me lajme plot. Në fakt, në diskutonim edhe me Albinën. Sot kemi dhënë dy këndvështrime, Alda, edhe të personajëve të huaj, për shumë Jennifer Lopez në hyrin e American Idol, personajët tjerë që vlerësohen nga Akademia Shkencave si Jolie të tjerë të tjerë, ndërkohë kemi dhënë realitetin shqiptar, mbeti shtatë zën kjo, ajo tjetra bëri video porno për të dalë në ekran, ndërkohë Geto Ari thotë unë jam më i madh në vend, më intereson fare çfarë thon fansat. Ti si e bën dot këtë krahasimin? Përderisa nuk ka një sistem vlerësues, pa dashur, thashë, unë kam thënë edhe një herë tjetër, pa dashur të fyej asgjë nga miqtë e mi gazetar, sepse unë vi nga pjesa, nga fusha gazetarisë, pozicionin që kam aktualisht, dhe vazhdoj të jem gazetare. Ne shqiptarët kemi një sistem vlerash për shembull të bazuar në bazë ndjeshmërisë emocionale. Që do thotë, nëse Albina mua më ka qef, shkruan mirë për kërim. Pra me frikë individuale. Nëse Albina nuk më, thotë që, mirë, është edhe kjo. Është edhe kjo. Mirë po, unë mendoj që nuk ka një sistem të caktuar, dhe që personazhet shqiptar, nuk jam gjithmonë kundër variantit VIP-at, gjenë gjitha format për. Po kjo është një gjë e mirë, se edhe në botë ndodh. Po, sot kemi parë në fakt lajme shqiptarë dhe të huaj që ndoshta vinë në të njëjtën formë, vetëm emra ndryshonin dhe terreni i tyre. Për shembull, folëm për një personazh shqiptar që kishte tentuar të bëhet e famshëm në video porno, sikurse dëgjojmë edhe për të huaj. Shiko, ka një marketing që funksionon në botë. Dhe përderisa ka një marketing që funksionon në botë, ne jemi një vend i vogël, mjafton të shohim dhe kaq është e mjaftueshme për të kopjuar dhe përshtatur, ose nuk dua them thjesht kopim. Përderisa ka projekte, produkte, atëherë edhe personazhe, është shumë normale që do gjejnë formën. Ke në botë personazhe të cilët martohen përkohësisht, bashkëtojnë përkohësisht, ndahen. I vetmi ndryshim është që në Shqipëri nuk është se ka dikë nga mbrapa që i paguan për produktin që i përcjellin publikut. Sepse jemi një vend i vogël, sepse hapësira ku jetojmë janë kaq të vogla sa ne shihemi me njëri tjetrin për ditë, tashti s'mund të pretendojmë, ëh. Dhe merret vesh çdo gjë në këtë terren kaq të vogël për njëri tjetrin. Rrofshin telefonat, tak një fotografi, tak në Facebook, dhe identifikoj vesh ka. E merr vesh kudo. Në fakt funksionon kështu në të shumta rasteve, Albina, që nëse unë të njoh ty, ti shkruan mirë për mua. Nëse ti zihesh me mua, ti më shkruan keq. Jo, nuk është kaq banale. Po e bën pyetjen shumë të egër, ë, do të pretendo të pem po jo, sepse ja, sepse e bëj sepse duke qenë vet gazetar më ka ndodhur që edhe për shembull kur un marr, nuk po zoj emra tani, një gazetar dhe i them që un mendoj që për shembull Stella ka bërë këtë gjë dhe përbën lajm, sepse po fillon një gjë të re ande, këtë thotë ai më mot tani ku se një fare këtë vajzë. Po kjo ka në rast në qoftë se tema Albinës, po ok, është interesante, sepse un jam pro promovimeve të vlerave, dhe kur bëhet fjalë për promovim vlere, patjetër që jam shumë bashkëpunuese. Ndërsa kur bëhet fjalë për gosipe të këtij tipi që bëj telefon, marr një fotografi gjasë më rastësisht, e tjere tjere, jam totalisht kundër. Jam totalisht kundër këtyre. Dhe në qoftë se ka një rast që mund ma përgënjështori këtë që unë them, mund ta përplasin, mund ta përbalin, por se këtë gjithon. Me sa shohë unë në të sotme, gazetat, revistat, faqet rozë, jo se përbëjnë lajmë, po vetë publiku ka disa preferenca. Duke qenë preferencial publiku, atëherë edhe lajmi do të vinë në këtë formë. Do gjejë një formë. Ajo që është e rëndësishme është që të jepet kjo forma, po mos të harohen vlerat. Dhe mendoj që kjo është një punë të cilën nuk është se nuk e bëjnë gazetarët. Po normalisht edhe unë kam të preferuarën time dikë, me cilën nuk e di, nuk ka lidhje me preferencën. Po vjen natyrshëm ndoshta për të shpruar. Do të them në mënyrën e komunikimit,
ka personazhe të cilët ti takon një herë në jetën tënde dhe të lënë një mbresë shumë të mirë dhe ti krijon një respekt që tamam në momentin kur ai personazh mund mos ketë bërë ndonjë gjë të jashtëzakonshme. Por vetëm për përkushtimin, për vëmendjen, për kujdesen me cilën ka komunikuar me ty, atëherë ti je i gatshëm që të thuash po, vlen. Sepse vërtet ta personazhe vlen dhe mungojnë sot në treg se shpesh personazhet VIP, ndoshta kam gabim, bëhen të bën agresiv. Domethënë ta bën sikur ta kanë nevojën deri në një farë momenti, bëhen të dashur, më fal që po i them ashtu siç janë. Jo, sot po mundohemi të jemi transparent në fakt me realitetin. Domethënë dhe pastaj në momentin kur ai është bër i preferuar për publikun, fal dhe s'ka nevojën mos gazetar. Dhe s'ka nevojën kur ti kërkon në mënyrë krejt natyrshme, ke bërë albumin apo ke bërë, e atë bëjmë një intervistë të bukur. Ai gjen një çën justifikime dhe thotë, "Jo, mua më kërkojnë filan televizion." Nuk e kundërshtoj as pak, madje hasin dhe arrogancë, raste arrogance në Kjo është Janë të shumta të tilla raste, Albina? Nuk janë të shumta, por kur ndodh realisht gazetari ndihet keq, ndihet i përdorur. Personazhi specifik ndihet i përdorur dhe raste të tilla nuk kam se kundërshtoj dhe s'kam se si ta kundërshtoj këtë që thot Alda, sepse kam pasur dhe kam përplasur dhe me raste të tilla, pra me personazhe që deri në një far pikët dhe ai sa kam pasur mundësi i kam promovuar, sepse realisht kam pasur diçka për të promovuar dhe pastaj kemi hasur në prodhon, një sjellje jo të përderisa prodhon normal që të promovon. Ha. Por ka pasur edhe raste siç thej më parë Klevis ku personazhi të telefonon dhe thotë që po ndodh diçka me jetën time, prapo bëj kët, po projekt të informon vetë. Dhe sigurisht në raste të tilla, në çonse unë shoh të arsyeshme që përbën lajm për lexuesin, patjetër që pasuroj në faqet e gazetës. Dhe është normale. Por kurse si kompromise banale të tipit që un kam nxjerr kam publikuar ca foto seksi në plazhin e Dhërmiut etj. Kështu edhe duhet të jem në fakt të gazetës. Shikoj këto i preferon publiku. Ka qenë. A se vendoshin që i kanë qenë, por preferoj ti marr vetë sepse fatmirësisht i postoj në Facebook. Jo, këtë periudhë unë kam quajtur përveç sezonit verës që gjithë bëjmë plazh është edhe periudha e zgarravitjes në RR për të përbërë lagj. Ose në gura. Jo, unë nuk do thoja kështu. Unë do thoja që ky ka qenë sezoni ku shumë personazhe të njohur kanë qenë në forma perfekte në plazh, po në forma perfekte të tipit që wow, nuk duhet të dalim në plazh unë. Alda është pozitive, Alda është shumë pozitive si njeri dhe si gazetare dhe i shikon që t'lona të syrin i shikon me syrin e misit bukuroseve me që është të pjesës bukurës. Jo, vërtet, po t'i shohësh unë nuk para kam shpëtuar, se dhe kam udhëtuar dhe kam lëvizur, po kam parë në Facebook her pasherë kur më është dhënë mundësia, nuk dua t'i zënë emra të personazheve, po për shumë në formë të shkëlqyer, në linja të tërë, në linja të tërë, në sekte, të shti, okej, në qofë se ty të kam baruar pjesa e krijimtaris, e vokalit, e interpretimit, e ideve, okej, që realisht ka dhe personazhe që ju kanë mbaruar kjo pjesë. Nuk them, po nuk mund të përbëj lajm ose gjë të jetë prioritet. Jam shumë dakord, duhet kemi forma perfekte, duhet të jemi të kujdesshëm për ushqimin. Duhet, domethënë, të gjitha gjërat. Po kjo është më pak rëndësishme se sa ajo. Por nuk mund të përbëj lajm për të qenë protagonist. Bën bota, sidomos ne kopjojmë shumë nga italianët. Variantin që bëjnë sikur e kapin pak në shetësia të personazhit. Po këtu kur thuhet që kam në shëtësia, e kam marrë pozën. Si ka motiv. Do të thonë, më duket pak e çuditshme që dhe fotografon fotografi pikrisht në atë moment kur gjithçka është perfekt, kupton? Kur nuk i lëviz floku, kur çerpiku, kur thonë mendoj se Xhusi është inteligjent, Alda, i shumë i kap rastet e stisura të tilla, por ka edhe nga ajo pjesë. Po e pëlqen. Yes, Xhusi. Po sigurisht e pëlqen, prandaj dhe gazetari ai e patë. Atë që dhe ka ende edhe në ditën e sotme, edhe pse flas ndoshta është momenti që në shtyp të rikthehen në vlerat, sikurse ti e përmendë edhe vetë investon hera herës. Ende mbetet kjo pritshmëria që në fashet para të gazetave të ketë të tilla imazhe, sikurse Alda i komentoi. A varet nga lloji gazetës, nga linja që nga politika editoriale. Natyrisht, ne pastaj shohim ndonjë cep të mundshëm të shtypit të ros që të paktën një përfaqësues efemer e kësaj kategorie të ekzistojë gjithmonë. Nuk e di nëse është thjeshtje për shtypje imja kjo, por shpesh e shoh një femër e cila komentohet për këtë pjesë të saj, për pjesën trupore, performancën apo zhveshjen e mundshme. Nuk dua të parajgjykoj asnjë nga personazhet e paktën që kanë pasur unë në gazetë, por mendoj se ka dhe personazhe që komentojnë më shumë për atë që pasurojnë fizikisht se sa ajo që pasurojnë artistikisht. Kështu që do ketë edhe në vazhdimësi personazhet që
përmende Pistela. Në fakt, ndoshta me Aldin, nga që kam të për vite dhe kam të për kontakte me spektakli, mos ndoshta po këthejme një trek bulgar, Aldat, në këtë pies. Po vjen shumë keq ta them, po unë jam vjen shumë rënd të Glevis. Jo, po po shoj më shumë njerëz që zhdishën se sa ka zë. Jo, më pëlqen tek ty. Ti e di pse të drejtoj me ti, kërkoj ndjesë. Sigurisht, po. Publiku se kemi miqësinë, unë mendoj që zakonisht ti bën pyetjet kaq të serta, po kaq të serta sa që duhet të përgjigjesh po jo, por unë bëj pjesë ata personazhe që gjithmonë mendoj, mendoj që ka një balans. Tregu i muzikës, i shumë pjesës artistike në Shqipëri, deri tani është shumë dukja. Do me thënë janë gjërat ansore, pjesa e paketimit. Pak ka brumë dhe gradualisht e gradualisht do shkojmë drejt brumit, drejt asaj përmbajtjes. Kjo pjesa që thonë, që thuhet edhe komentohet, se nuk e thua vetëm ti po e thonë shumë njerëz që po shkojmë drejt bulgarës dhe kësaj, në fakt kemi qenë më keq. Kemi përmirësuar, domethënë. Po bëjmë italianë. Kemi filluar, po nuk është puna thjesht e italianëve, po po shohim pak më tepër dhe po japin vlerë. Në çështë flasim për shumë po marr pjesën e videoklipeve, sepse ne bëjmë një festival klipit, se të misit, mis Shqipëria, mis Glob nuk ka tjetër gjë, vajza bukura, për ato fikë. Rroba banje, e këto kjo është pjesa pavarësisht tentativave tona apo dhe të vajzave që duan, duan një shkollë, duan një bursë. Fillojnë universitetet janë të interesuara. Po, si vjet për shembull, unë di të them që ka qenë një punë e jashtëzakonshme, një stafi goxhat mirë, që në festivalin e videoklipit të këtij viti, të kishte sa më pak këtë pjesën e zhveshjes, të veshjes, apo dhe të ruajtjes së një lloj strukture tërësisht ndryshe. Fakti që festivalin, Albina, edhe ti ke qenë, faktin që festivalin e fitoi një videoklip me një mesazh shumë të fortë, tregon që atë grupimi njerëzve me cilët unë kam punuar dhe vërtet kam mbetur shumë e kënaqur me jurin, kanë qenë njerëz zakonisht të kujdesshëm, së pari për seleksionimin dhe së dyti në përzgjedhjen e asaj çfarë mesazh duhet të përcjellin publikut. Që do thotë, në qoftë se do tentojmë drejt mesazheve që duhet të përcjellin publikut, atëherë duhet gjejmë format. Mos harrojmë dhe një çë tjetër. Jemi të pjesa muzikore. Unë duhet bëj një pyetje, publiku e dëgjon, po ja u bëj dhe ju. Më thoni sa nga kompozitorët shumë të famshëm që janë në treg, din të shkruajnë në nota. E ka qenë diskutimi hapur, në fakt shpeshherë ky është referuar aty sa për një pyetje. Kjo është pyetja e cila për grupimin tonë është retorik, sepse ne dim. Publiku mbetet që të gjykojë. Me dhimbje shumë të madhe them që uroj me gjithë shpirt që Shpëtim Saraçi të shërohet. Lajmet mira vinë zoti Saraçi, duke se po mërësat në gjendje dhe të shëndetësore. Sepse është një nga njerëzit e rallë që endë shkruan me nota. Dhe si e vlera. Që në një farë mënyre, në më thonë janë, ka ishtë pakët këta njerëz, këto grupime, që duhen vlerësuar, i duhet dhënë prioritet, i duhet dhënë hapësira. Hapësira investimi, do më thënë, janë shumë të pakët njerëzit të cilët performojnë me shpirt. Jo me shpirtin, po me, le të themi, me përmbajtje, nuk performojnë me paketimin. Shumë e vërtet. Dhe pyetja që unë do të bëja, Alda, kjo dalë një temë shumë interesante dhe që do të pastoreshe me pyetjen, mos ndoshta ndodhi kjo rrëmuja e madhe në tregun e muzikës në Shqipëri, sepse shumë kompozitor, shumë kantautor, kujtoj këtu Ardi Gjebren, Piro Çakon, Aleksandr Gjokon, Redonin, uralluan dhe nuk dollën më? Gjebrea, Çako, Sandri, apo edhe Redon Makashi, nuk është puna se nuk dollën, më apo dollën. Jo, pan këtë bloft të madhë dhe hoqën dorë. Gjebrea gjeti një formë të shkëllqyër për të bërë një festival. Për dëmë. Dhe është shumë normale që në momentin që ti vendosë bësh një festival, nuk... Do të rriqesh diku tjetër. Do të rriqesh diku tjetër. Por, her pas here, shfaqen, duke marrë pjesë në festivalin kombëtar, se që ishte para disa vite që mori pjesë dhe fitoi çmimin e parë, por fajsua. Unë do doja shumë që ky brez i mrekullueshëm, krijuesish, kantautorësh,
t'i rikthehen fort muzikës shqiptare. Më thënë, është një nga dëshirat jo të mia, po ndofta dhe një brezit të tërë tonit, apo edhe të të rinjve, të cilët do donin vërtet kishin muzikën e mirë. Kështu që, po nuk mund t'i thuash që lërti këtë gjën që ke filluar dhe me vazhdo atë që ke nisur. Por mund t'i thuash, mos e lër atë që nise, vazhdo dhe këto të tjera. Është gjë më e mirë. Të mos e lën pjesën e muzikës. Pastaj, to, juve bëni shumë show me këtë, kopjoj, skopjoj. Është shumë e bukur kjo. Është shumë qef, kur kopjojnë, dhe pastaj bëjnë spektakël, jo, kjo është kënga ime, ata ma ka kopjuar mua. Është shumë e bukur dhe është shumë mirë për gazetat. Vazhdon kjo Albina, kjo maratona e kopimeve? Vazhdon, sepse përgjithsisht italianët na kopjojnë, ne anglezët na kopjojnë. Më kam bërë një këngë. Madje, unë kam... Dhe një videoklip. Në fakt, ajo që mua më ka bërë për shtypje edhe këto ditë, edhe në zhveshje, apo edhe në performanca, kam filluar tani të thuet që ajo më ka kopjuar mua dhe jo atë, midis këngëtareve shqiptare. O, është diçka që masim për ditë është... Vazhdon. Ose sola unë e para. Mendoj se do të vazhdoj. Bajmë në diskutimin që Tallavan në muzikë moderne e sola unë e para, për shumbull. Një diskutim. Po, dhe si kur ta kësi dhe para, nuk është se ka sil në i vlerë që dhe do në atë shpirë dhe të burë zemrë. Tallavaja është Tallavan. Mund të dilë të Albina ta këndon dhe Tallavan, mund të dilë ja unë. Duke për në në nga të mos nuk kësoj që. Pas taj, puna është, qiko, fatë mirësisht, gradualisht gjërat kanë ardhur duke u institucionalizuar. Që do thotë, drejta autorit, regjistrimi, të gjitha këto halka, bëjnë pjesë në atë qëfar duhet të mësojnë artistës shqiptarë. Në qovë se pretendojnë që unë kam sjellë Tallavan, atërë duhet a kështë regjistruar këtë Tallavan. E para, e dyta, në qovë se artistës shqiptarë shohin, po marë Albinën, Leta, quajmë se e dua shumë Tallavan. Jo, se do shumë Tallavan, jo, se je në personajët që ti takohesh, flet, bisedon me këta artist. Leta, quaj që është këngëtare, këngëtare a një dhe këngëtare a dy, me qënë se ne jemi. Në qënë, Albina shkon të kënjë parukjer, dhe delë shumë bukur në videoklip, edhe unë ati të shkoj. Dhe i dua flokucia jo? Që të duke po ka që bukur. Bukur, të ashtë ti, ashtë që... Që më dhej përmëzim një alë, ashtë në rrëzve, këtonë, dhe më thonë, të gjitha këngëtarët më duke njësoj. Sepse të gjitha shkoni frim buzët, të ki njëti përsan. Ma dje, një ras konkret, po ju them, kishim të ftuar një mjeke... Jo, kishim të ftuar një mjeke estetiste në këtë studio dhe tha më ka ndodhur merë një këngëtare pa emër, sigurisht, nuk mund të themi sepse... Dhe i tha i dua buzët fikë si Klevisi. Ja bërë ata fikë si Klevisi, me erdi të nesë me më thami ka bërë shumë si Klevisi. E ta mendoj që Klevisi si kishte gjokë. Përveç të tjera. Në fakt, po, unë jam i sigur që po të vazhdonin diskutimi për vipat shqiptarë, kur ke dy personaje dhe naturisht profesionisti Alda dhe Albina, do të vazhdonin deri nesër, prap do nga gjente e djele aktu edhe do ikne plajë i sot. Kështu që unë ju falëndore shumë, po e bëj këtu zyrtarisht, sepse nga pret kafja, dhe që nga mbushëm me kaqë energi. E shiove të pjesë me tre femra, në studio. Më në fund e erdi ora. Me mosha dhe pesha të ndryshme. Kënajsi e madhe që e mbyllëm të jave. Ne kemi shijuar në fakt të biset. Dhe nga vjen mirë që kjo shtun ka ardhur ndryshe miqtë të dashur tek të gjithë ju, jemi kënaqur pavundësisht duke u referuar se çka ndodh në shtypin Ros, në një formë ndryshe kemi mbyllur javën e transmetimit. Që do të praktikohet gjerësisht edhe në sezonin e ri, duke filluar që nga e hëna nuk do të jemi në orën 7, jemi në orën 8 deri në orën 11. Fundjavë të mbarë, kalofshit mirë. Ciao.